Një vaksin e re kundër koronavirusit nga kompania amerikane Moderna pritet shpërndahet në Mbështetet e Bashkuara këtë javë. Por kjo vjen ndërsa vendi po përjeton rekorde ditore të COVID-19 sëmundjes së shkaktuar nga koronavirusi. Sipas projektit të ndjekjes së COVID-it, 113.000 njerëz aktualisht janë të shtruar në spitale. Megjithse sipas qendrës për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve, 6 marrës së vaksinës Pfizer përjetuan reaksione të rënda alergjike, zyrtarët amerikanë thonë se njerëzit duhet ta marrin vaksinën kur të jetë disponueshme. Vaksina rekomandohet gjithsesi për të gjithë pasi e dimë që është 95% e efektshme, madje edhe 100% e efektshme në parandalimin e rasteve të rënda. Kjo është mënyra se si do të japim fund pandemisë duke vaksinuar 70 apo 80% të popullit amerikan. Në Britani, lajmi se një mutacion i virusit është mëngjitës ka bërë që zyrtarët vendosin kufizime të reja, ndërsa Franca, Gjermania dhe vendet e tjera evropiane po bllokojnë udhëtarët që vinë nga Britania. Udhëheqësit amerikan dhe britanik theksuan se vaksinat do të jenë të efektshme kundër llojit të ri të virusit, i cili nuk është domosdoshmërisht më vdekjeprurës. Nuk mendoj se ka ndonjë arsye për alarm tani. Ne vazhdojmë të monitorojmë situatën, kjo është detyra jonë. Disa zona në veri dhe në qendër të Shteteve të Bashkuara kanë arritur të kontrollojnë shpërthime të mëdha të virusit. Ky përparim megjithatë është balancuar nga rastet ekstreme në jug dhe disa pjesë të lindjes si dhe në Kaliforni. Me pak ditë mbetura para festës së Krishtlindjes, kompania Apple njoftoi se po mbyll përkohësisht të gjitha dyqanet e saj në Kaliforni. Ne dim se çfarë duhet bëjmë dhe nëse amerikanët i ndjekin rregullat, ne mund ta rafshojmë kurbën dhe të shpëtojmë dhjetra mijëra jetë nëse i ndjekim rregullat para se të nxjerrim vaksinën. Pandemia, tha admirali, nuk do të zgjas për gjithmonë, por njerëzit duhet mobilizohen për të kaluar atë që mund të jetë një dimër i vështirë.